Kosovo Gaming. Unë jam Dioni, kështë. Unë jam Edoni. Do t'i bëjmë disa challenge. Ka 5 shansa. Cëllë i bëjmë asë një dukërcimit në kërnaj. Do t'i bëjmë dhe cëllë i di më mirë. Cëllë i bëjmë të gjitha mirë. Cëllë i të bëjmë të gjitha mirë. Në t'ja zhjedhën dy fituesit. Ka një dëmëm. Vashimi pas pak. Ta shokja. Tani zhokja me dhune. Ka më bëqit këtë. Ka të mëte. A pot. Ta shkane. A po dhe me dhune njëri. Ka pasu. Bal. Qëta e bëni mirë. Një o ka bëni mirë. Ta shokja ka. To që e bën Marcelo. Dy ka bu mirë, shimit të tjetra. Ta shakotit. Ma mirë djemë për bujnë a katëri, se pes pëzdo qëmë, ta shakom. Shkëqime. Kam i zgjë. A ty nie był? Tyle się. Taśka mi wyszła. Dwa, trzy, tylko trzy, trzy. Zdjęła mi. Nie go. Ja shok prave dojt qëta. Ta shi shirë. Shok, ta shi kena përfundu. Ta shi ka hup shkëllqime. Këme hongër denimin. Se njo nuk e ka dit. Nuk ka në të lat. Nuk ka qit lat për i me.
Nika. Edhe ka dorët me zgjedhve. Nika. Dënimi është i madh zgjedhve. Dënimi jo. Jo se bëj. Se bëj. Këme pelojna, kena me anol dritët. Edhe këme nejt dhëm 2 minuta. 2 minuta s'ki gjore. S'ki gjore. Shimi pas, pa. Shuk, s'pja mon, po ko qef me vë një tjetër, se dënimi për tutët. Të da bëjt. Hajtë. Ikve. Që po lejtër? Ja një zësh më nëk në mjë zgjë dhetë. Tu, këto. Je për qëton, unë ja bëjt qëto. Ju bëjt qëto. Qëto këna me. Qëto këna me. O, po, a bëne, a bëndi. A, të të bëjt. Jesë për mund me bëjt. Hajtë që këtë pja folën këso herë. Like, subscribe. Komente sa ma shumë. Për qëto që punje? Please. Ose komente shumë. Se poku. Se poku. 500 subscribe-a. Ju lutem të na ndihni më shumë. Dhe nëse ju pëlqen si video, do t'i bëjmë të ndryshme edhe të tjera. Like, subscribe, komente, shimi. Klikoni edhe zi.